faleminderit. Ndërkohë, të gjithë që vinë në Shqipëri kur mësojnë fjalën e parë shqipe, zakonisht mësojnë faleminderit. Cila është fjala e parë që ty të mbeti në mendje? Pa, është fjala nesër. Nesër? Po. Pse? Por un kam marrë nga një shtet në një futboll ku shumë organizuar, ku kam marrë në korç nuk ishte në to nivelet ça ishte. Ça kam marrë? Po, Kroacia apo Greqia ku kam lëshë përpara, nuk ishte në to nivel pjesa organizimit. Edhe çdo gjë që kam kërku ishte nesër. Nuk thoshte njëri sot. Jo, asnjëherë. As tani. Kur do bëhet nesër? Nga gjona shumë tjesht për robën derin qarapët derin nesër, gjithçka nesër. Nesër do bëhet. Plus